Kryetari jurisë Dance With Me ofendon me banalitet një femër. E sigurisht që sa po lexoni titullin e kuptoni direkt për kë e kemi. Ilirin e Big Brother që do ta kalojmë në klan tek Dance With Me tashmë. Problemi nuk është ky, se ai dhe si çdo kush tjetër zgjedh të shkojë aty ku fiton më tepër. Problemi është se sa burri i ulët duhet të jesh ti kthesh gjithë banalitet humorit të një gruaje. Monika Lubonja ka bërë dje një pyetësor me fansat e saj, ku sigurisht nuk kanë munguar pyetjet për miqësinë me Ilirin, të cilave duket se Monika I është kthyer me humor ose me kunja. Dikush e ka pyetur, kush të bëri më të famshëm, teatri apo Big Brother, ndërkohë ajo ka thënë me ironi, Iliri. Mendon të rikthehesh shoqërinë me Ilirin? Si rikthehet diçka që nuk ka ekzistuar kurrë? Ai e penduar për shoqërinë që I dhe Ilirit? Se di, fol me Sabianin. Kanë qenë pyetjet që Monika Lubonja ka thënë. Ama, surpriza vjen tani. Iliri pasi ka parë të publikuar nga Monika të gjithë këto askmikueshën ka shkruar. I qau shpirti kësaj bananes për pak ple, ka thënë Ilir Shaqiri me kunj për Monika Lubonjën.